Hira Berisha dhe i kam 14 vjeç. Rrugtimi jam me art ka fillu që herët, unë si e vogël kam jetu për 6 vjet në fshat, pra ndaj kam qenë shumë a lidhur me natyren sa me teknologjin. Edhe në vizatimin e kam fillu fillim e shprej emitimit, i kam shiku gjërat në jetën e përdetshme dhe ju munu mi qitë në letër, kështu dhe ka qenë dhe me thonë hopi pari vizatimit, pas ta i kam fillu në shkollë, ku edhe arsimtarja jonë e ka po talentin tem, e ka po që unë po kam interesim edhe u merë me mu vazhdimisht, ku më ka angazhu dhe me thonë për ekspozitat ndryshme dhe unë e vazhdimisht kom punu për vizatime në shkollë punime edhe artin me ndoj të vazhdoj, amo jo si profesion kryesor, po e kom në hobi, e kom në zemër edhe du me vazhdu. Unë jam Elina Veqire, jam 14 vjeç. Mu prej si kam qenë e vogël, pra më ka pëlqyer arti, kam pasur me vizatu, do të thonë, shumë figura apo personazhe të ndryshme prej filmave. Dhe gjithashtu edhe mami më ka pas talent pra në art dhe më kanë pëlqyer shumë gjithashtu vizatimet e saj, edhe pse nuk e ka si profesion ato, por e ka si hobi. Dhe jam furnizuar pra për sa dhe kam filluar pra me bë vizatimet, do të thonë duke shku duke përmirësuar sa më shumë. Dhe më shumë të pra më kanë pëlqyer edhe vizatimet pra që janë më reale, pra si peisazhet e të tjera, ku pra më kam pëlqyer gjithashtu edhe detajet, pra për t'i bërë detajet që të duk më realistike. Debora Krobaj, jam 15 vjet. Kur më kone vogël, kom zatu shpesh. Këta manja kom njës para 2 vjetë e 3, frumëzim e kom pas për i vlajt, sa e vizatën. Unë jam Adiona Syllaj, jam 14 vjeqe. Vizatimi më ka pëlqy prej se kam qenë e vogël, kam vizatu gjërat të ndryshme. Mas pari, si gjithë vajzë, dhe me thënë e fillon vizatimin me princesha dhe atë ka po mami që kam talent edhe kam vazhdu edhe në shkollë. Si që përshjet pra dhe në për këto vizatime, unë kam paracit trupa apo objekte ju frimure, këtë rast edhe objekt frimur. Mirë po, këto e do me thonë nuk janë paracit në njërë abstrakte, janë shumë drejt për drejta dhe konkrete. Mirë po, qka për cilën këto nuk është konkrete, sepse në për detajet e këtyre vizatimeve, ka ndjenja edhe forma abstrakte që vetëm kur ti vizatojsh, apo kur ti do më lidh me tu, atër ti e kupton qëfar do me thonë një kanë, edhe përse cilin këto vizatime kanë perspektiva të ndryshme edhe japin mesazhe të ndryshme varësisht prej personit. Kjo është design. Është tim e orët, do me thonë që praktikohet në përshkolla, tekstura. Këtë rast të bosi një tekstur e lëkurës tigrit, që është kafsh, edhe është tim, do me thonë, shkollore. Mas shumë të prej këtyre më ka pëlqyer kjo për presazh, për shkak se më pëlqen prap perëndimi i diellit dhe gjithë në çdo nina shumë rahat kur pra shoh perëndimin e diellit dhe kështu e kam vizatu. Edhe gjithashtu është edhe vizatimi tjetër i cili kum po abstrakt, pra është në mënyrë pak më imagjinare dhe gjithashtu ka si një lloj iluzioni, ku kjo nuk më ka marrë shumë kohë, më pak ku për shkak se ka qenë më pak detaje. Më më pëlqen shumë e vizatu portrete. Portretet e vizatoj në mënyrat ndryshme, tradicional, digital, me laps, tempera. Të kjo më shesh, të kena pas detyr për shkollë, për një ekspozit, për ekspozitën. E këtu këmë desh me paracit që është qikat në e të zdu me hesht. Më më pëlqen ma shumë stili pop-artit, dalim pop-arti prej stileve tira, për shembull dhe kemi stilin reali, cili kur e shikon tje përshtypje ma reale, që është njeri ju me syrin e vetë, ndërsa pop-arti është ma abstrakt.